është 30 shtator 2024, temperatura 18 gradë Celsius, ora 4:54 minuta. Me jena të shku për Prishtina. Mëra pa kam një gotë që të më bëjë shpintja që e rrugën, ajde plako. Apollo që kjo. Ja pra, jem të shku për Prishtina, jem të lozit 80 km në orë, si pas regullave të komunikacionit të Kosovës, du Kosovës. Ta është jena në Gjurgjica City. Ajde kalujme në nënën e majtë. Ashtu pra. Wow.